Asht ma turp në botë se baba jem nesë, ju kam thonë edhe sot, ose baba jote, se çdo kush kujt, edhe më ashtu nuk ulet vetëm. A dim pse unë, a dim pse unë me kyt, as me kyt. Po e dalë një rrugë. A më fol tash. A më fol tash. Unë për të ngarë për pikë. Për çka ke ardhur ti? Për çka kam marrë ti? Unë kam marrë me tregu kush jam unë vetë. Po mirë, shumë bukur, po se ça, do flosë do rish koti. Jo, unë çem tonë ato. Po ça, se ju vini si çit ditë, mos se na kala majë po. Kush ka se? E mosha. Mosha ju për fam që ardhe ti, po ti. Kush ka për fam? Mos ka nevojë. Mos kam nevojë as për lek, as për famë, as gjë. Jam i rrugë. Po as pilo, as pilo, as pilo. Po so. Po so. Mirë, nuk i ka dhënë. Jo, jo. Rrini rahat. Tani, ne kemi ke, ne kemi ke Fatmiri. Se po do të mos kam as punë as për famë. Jo, jo, ne kemi ke mesazh. Jo, bra, bravo. Jo, pa kënd. Po njerëzit. Jo, unë. Po njerëzit. Njerëzit. Po levia të vol para të më shoh. Se njerëzit tu kanë muhabete të vjetra, po ti si di? Ma beso ti që po. Unë jam i fundit që kam marr këtu. Po. Do të them diçka është shumë e vlefshme. A do më të kallzu ti diçka? Jo, pa kallzu. Se di më ne flasim me gjëra të larta apo? Sa për këtë format më më të fol ditën aty. Po. Jo, mund të flas se jeni këtu. Më më të fol. Kallzova era tret. Nëse një të vjen durimi, çto durimi nuk vjen, se ti duron. Duke njerëz po flasin fare vetëm anë pinë flënë. Nëse njerëz. Po, domta. Çe do? Nëse njerëz nuk shohin ty. Nuk shohin diçka se ti kanë me çikja. Analiz fakte apo përballu. Ai ka diçka. Tani diçka si punë. Po thotë se ti e kushon njëherë dorish vend be kuzhina apo. Po jo, pse po rrin ti kuzhina? Na ti fiton vetëm. Na shta ti fiton vetëm tunaj të kuzhina. Jo, për zot, më çani ishte tunaj gjithë ditën që ti. Na shta ti fiton, po ngom kur thonë unë, kur thonë unë diçka ngom se çaja çika çe ka fitu herën e parë 90% ka ndaj kuzhin, 80% u ardh çto ka thonë. Po zot. Valla le po zot, vetëm të kallzoj se mundesh me fitu edhe kuzhin tunaj. Jo, jo, se rrin kuzhinën on kam ardh me. Po do mundesh. Mirë, po. Sa vjen lutem. Po ta vazhdo. Do më ta lexoj. Pasi e lexoj. Ha? Përshëndetje Miri, të uroj suksese në eksperiencën e re që zgjedhë My Home thot. Dhe uroj të vazhdosh kështu dhe në të ardhmen gatuaj një gjë të mirë për gocën, se vet ke thon dashuria vjen nga stomaku. Gjithsesi desha mbështetjen time dhe gjithë shoqërisë që kemi. Të përshëndes ty dhe gjithë banorët tjerë me respektin nga Sajmir Luxha. Sajmir Luxha, falenderoj me gjithë zemër, edhe faleminderit shumë për parës. E ki tregu kush je ti, edhe e dim se kush është Sajmir Luxha sot në TikTok, edhe se pak kush ndajtehet me adresën tjetër, e dim se shumë pak shoqënia jonë se kush je. Turoj tanë të mirët e botës, ty, familjes tane, edhe qatë kesh për zemrë, zot. Edhe falimderi shumë për mbështetjen tane, se ke qenë gjithmonë, e ke qenë gjithmonë i pranishëm gjithkon për mu. Turoj tanë të mirët, falimderi të se mirë. Nuk kam nevoj për dimë në të kujnë të turis ma jome. Qafë sa e fitoj? Ju ti kosh me zemrë, se do falimderi. Jo, ti ke... me dit. Jo, jo, ti, ti doshtë me dit, porës. Sdo umër me dit, në shumë me njëm, sdo me dit. Doshtë me dit, a, ta është ndryshojnë, më mima. Sa më belqenjë, ta njështë që ndryshojnë, më mima, ma avat janë mund, dhe kontraditorë me vetën. Sdo me dhe në lërënësi, porës. Sdo me dhe në lërënësi, do fam prej me jetë. Fam? Unë e bashkë a zovim